në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim, për të sjellë në vëmendjen e qytetarëve dhe për të bërë çështje të opinionit publik në vend një problem esencial dhe prioritar, siç është ai që ka të bëjë me imazhin e Shqipërisë në botë. Në tiradën e vetë të gjatë të bezdisshme, dje kryeministri i Shqipërisë u paraqit në dy pamje që pavarësisht perceptimit ekstremisht në të kundërt, në thelb janë e njëjta gjë. Ai bëri aktorin për të paraqitur i shqetësuar për kinse imazhin e Shqipërisë në botë, nga një anë dhe nga ana tjetër për të paraqitur i qetë që protestat e qytetarëve dhe të opozitës nuk po të cënojnë, nuk e lëkundin dhe nuk e rëzojnë qeverin, por po dëmtojnë imazhin e vëndit. Natyrisht, pa thënë shkakun, apo arsyen e vetme themelore se përse imazhi i Shqipërisë në botë vjen gjithnjë e më shumë duke u rënuar. Nuk janë protestat e qytetarëve, nuk është protesta e opozitës, sepse imazhin e një vendi në asnjë vend të botës nuk e cënojnë protestat qytetare si institucion demokratik në një shoqëri demokratike. Imazhin e një vendi e cënon, e përbalt dhe e nëpërkëm pa përgjegjshmëria e qeverisjes, kriminalizimi i qeverisjes dhe qeveria në shërbim të krimit, e pikrisht për shkak të këti faktori themelor, edhe një prej gazetave më të mëdha në botë dhe më e madhja në Europë, më e shitura në Europë, si që është gazeta Bild, thot shprehimisht dje, apo e përcakton vëndin ton, Shqipëria është shëmbulli kryesor i një vëndi kaotik në duar gangsterës. Kjo është arsyeja, sepse imazhi Shqipërisë në botë vjen gjithnjë duke u rënuar. Shkaku është qeveria e gangsterëve me krye gangsterin, kryeministrin e këtij vendi që në papërgjegjshmëri të plot, kur duhet më shumë se cili do tjetër dhe më shumë se kushdo të reflektoj me përgjegjshmëri për të vënë interesat e vendit mbi ato të klanit kriminal, për të vënë të ardhmen europiane të Shqipërisë mbi të ardhmen e vet dhe të klanit vet mafioz, do të duhej të reflektonte duke dhënë dorëheqjen për të çelur rrugë zgjidhjes së krizës politike. Ai vazhdon me kryen e qësi, duke përligjur këtë që thot Bildi, po jo vetëm Bildi, këtë e thonë të gjitha agjensit, këtë e thonë gazetat, mediat më prestigjoze dhe më të mëdha të Europës. Prandaj, qytetarët, dhe jo vetëm opozita, por qytetarët e këti vëndi, dhe opozita e bërë njësh me ta, është në protest, është në revolt, është në kontest, është dhe do tjetë në luft të vendosur për të alarguar një herë për gjithmonë të keqen nga qeverisja e këti vëndi, për të realizuar më në fund rikëthimin e vëndit në normalitet, për mes një procesi zgjedhor të lirë të ndershëm të barabart, ku qytetarët shqiptar të jenë të lirë dhe sovran në të drejtën e tyre për të zgjedhur. Shqipëria nuk e meriton të jetë në duar gangsterësh. Faleminderit.